Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar, të respektuar vëllezër dhe motra, kudo që jeni, mirë se erdhët në takimin e radhës me një temë të radhës rreth emrave të bukur të Allahut të madhruar. Para vetes në këtë takim kemi tre emra të bukur me të cilët Allahu i madhruar e ka emërtuar vetveten e tij. El Melik, El Melik, El Malik. E që kuptimi për gjithshëm i këtyre tre emrave është sundimtar, pushtetar, absolut, mbret, i kësaj gjithësie, edhe që ka në te. Emri El Melik është përmendur disa herë në Kur'an, duke filluar nga surat El Fatiha, Meliki Jomit Din në një kirat apo një loj të ledzimit. Deri tek Kulli audhu bi rabin nas, melikin nas. Në fund Kur'anit, thuaj kulli audhu bi rabin nas, kërkaj prej Zotit njerëzve të mëmbroj, melikin nas, sundimtarit, mbretit të njerëzve. Pastaj ajeti Kur'anor, fete alallahu el melikul haq, i lartësuar është Allahu sundimtari i vërtet. Fjala El Melik sundimtar, ndërsa emri Melik me i të gjatë, gjithashtu rjedh prej pushtetit, sundimit, ka ardhur njëherë në Kur'an, të ka jeti Kur'anor, innel muttëqine fi gjennatin o nëher, fi maqadi sidqin, inde me likin muqtëdir. Gjennet linjët të dëvëqmet, besimtarët, janë në gjennete dhe lumejë. Fi maqadi sidqin në një mezhles të sinqert, të shëndosh, të vërtet, inde me likin, muqtedir, tek një mbret, apo tek mbreti, i tyre me pushtet absolut, e që është për qëllim, tek Allah i madhruar, gjenet linjët, i shijojnë të mirat, të cilat Allahu sundimtari kësaj gjithësie i ka përgatitur për ta. Ndërsa emri Malik është përmendur në Kur'an dy herë. Maliki Jomit Din në surat El Fatiha në lezimin me të njohur. Elhamdulillahi Rabbil Alemin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Jomit Din. Sundimtari i ditës së gjykimit, i ditës së gjykimit i botës tjetër. Dhe është përmendur në surët Alu Imran, Qulillahume malike l-mulk, tu të l-mulke men të sha, wa të nëzihu l-mulke min men të sha, wa të izzu men të sha, wa të dhillu men të sha, bijedike l-khejru, inneke ala kulli shejin qadir. Thuaj o zëtë, Malik el Mulk, ti je sundimtari i gjithësis, çdo gjë është në pronën tënde. Tu të mulke men të sha, i jep pronësi pushtet kujtë dush. O të nëzi u mulke min men të sha, dhe ja pezullon pushtetin kujtë dënë. O të izu men të sha, dhe e bën të lumëtur dhe krenar këtë dënë. O të dhillu me në të shë, dhe tjenë në qëmën dhe pashtëran,
kënë të duash, bie dike lëkhajr në dorën tënde, është hajri dhe është gjë tjetër. Inne ka ala kulli shejin qadir, vërtet të zëtë, ti ke fuqi për çdo gjë, je plot fuqishëm për çdo gjë. Mjafton ka ajet kuranor për pas ajeteve tjera të shumta të cilat tregojnë për pushtetin absolut që ka sundimtari absolut. Allahu i madhruar Malik el Mulk, pronari, sundimtari i kësaj gjithësie. Ani pse emrat Melik, Malik dhe Melik e kanë një rënjë e që kanë të bëjnë rrëth pushtetit, sundimit, gjithë përfshirjes, dirigjimit, të pasis në dorë çdo gjëje, me gjithë atë, këta emra dallojnë njëri me tjetërin. Emri Malik do të thotë pushtetar, sundimtar. Emri Melik do të thotë pushtetar, sundimtar, urdhrat, vendimet e të cilit nuk kanë mundësi të refuzohen, pa tjetër duhet zbatohen. Andaj është më i përgjithshëm emri Melik se sa emri Malik. Çdo Melik është edhe Malik, por jo në të kundërtën. Mund të jetë Malik, sundimtar, pushtetar, por mos të jetë Melik, mos të ketë aftësi dhe kompetenca dhe mundësi me i detyrua të tjertë me kry urdhat e tina. Apo nuk do të thotë që urdhrat e El Malik shkojnë në vend. Por, kjo është emri Allahut dhe kjo është emri Allahut. E thuhet edhe në të kundërten, Malik është më gjithë përfshirës, sepse i përfshin njerëzit, mbretëria e tij ka përfshin njerëzit, sundimi i tij përfshin, ka përfshin njerëzit, dhe krijesat e tjera, ndërsa Malik përfshin njerëzit. E që i bie në raport me Allahun e madhruar, Malik është emër më i lavdishëm, ndërsa për krijesa për njerëzit, Malik është më i lavdishëm. Qështot El-Khattabi. Ndërsa Malik, që thamë është sekur në një ajet kuranor, inde Malikin fi maqad sidqin, inde Malikin muqtadir, tek sundusi pushtetit i cilit është absolut, pavarësisht kuptimit të ngusht apo të gjerë të këtyre tre emrave, respektivisht të dallimit mes njërit dhe emrit tjetër, këta tre emrat bukur të Allahut kanë të bëjnë me pushtetin e ti absolut, me mbretrin e ti gjithë përfshirëse dhe absolute. Që nën kuptojnë se ajo është mbret i vërtet, ajo është sundimtar i vërtet, dhe pushteti tina ka përfshirë çdo gjë. Frytet e besimit në këta emra të bukur të Allahut janë të shumta. Ndërto, kur e kuptojmë se Allahu është mbret, është sundimtar, i kësaj gjithësie pa tjetër, ai sundimtar për të qenë sundimtar absolut i kësaj gjithësie, duhet të jetë i përshkruar me cilësi të përkryer. Sikurse të dëgjoj, të shikoj, të jetë i gjallë, të jetë i përhershëm, të jetë i fortë, i fuqishëm, që vullneti i tina të implementohet, të shtrihet gjithandej ku janë krijesat e tina, dhe që mos të ketë mundësi askush me refuzu urdhën e tina, me i ikë vullnetit e tina. Për ndryshe nuk është pushtetar absolut. Pushtetar absolut është ai i cili din çdo gjë, kupton çdo gjë, vëzhgon çdo gjë, dirigjon çdo gjë,
Dhe kështu me radhë, krejt jeta e krijesave të ti është në dorën e lartë madhërisë ti. Pri gjurmeve të imanit, të besimit, në këta tre emra të bukur është që ai Zot të bareke wa ta'ala mës të kjetë lën, apo mës të lë, krijesat e ti të bredhin rrugve të dynjas, rësirave të dynjas, pa u azbritur dritën qëllore, pa u azbritur mesajin qëllor, me i drejtu, me i orientu, ka më e mira, më e shëndetshmja, më e mbara, e që është islami në këtë dynja të jetuarit për Allahun dhe paqa e selameti në botën tjetër, respektivisht gjenetit. Pjesë e kësaj mbretëri absolute të madhe të Allah është të mëshirë krijesat e tina. Është të mëshirë krijesat e tina. E pjesë e mëshirës ti është me i drejtu, me u dhëzu, me zbrit libra të shajta dhe me i dërguë pejgamber të ti. Pjesë e mëshirës, pjesë e besimit në këta emra të bukur të Allahut respektivisht në mbretërinë e përgjithshme të madhe të Allah është që mbreti absolut do të kujdeset për këto krijesat e tina, për ushqimin e tyre, për jetën e tyre, për shtimin e tyre, për vdekjen e tyre, për çdo gjë tjetër që ka i dohet krijesave të tij. Pjesë e kësaj mbretërie është që ai do bën çka don. Ai është zotëri, ndërsa të tjerët janë rob. Për ata nga këtë kontekst, ne themi se jemi rob. Robër, ndërsa ai është zotëri. Nga sa është mbret, mbreti vërtet, absolut, ndërsa ne jemi krijesat e tina të dëpta dhe jemi rob të ti të latë madhruarit Allah. Nuk i ta kanë robëve, ta pyesin zotërin e ti absolut, krijuesin e ti, mbretin e ti, se çfarë vepron. Nuk i ta kanë që ta kundërshtojnë atë, por ju ta kanë ta besojnë dhe urdhër tina në vend ta qojnë. Për ata ka thonë Allahu për vetë vetën e ti, la jës elu amma je falë, vëhom jës elun, Zotin nuk pyetet pse vepron, por pyeten ata pse veprojnë. Nuk pyetet Zoti pse qaj ftaftin e pse qaj vapen, pse qaj ditën e pse qaj natën, pse lindi këtë e pse vdekë atë, pse ndryshaj këtë kohë, nuk ndryshaj atë kohë, pse ati dha pasuri dhe pse këti dha varfëri, pse këta la derin pleshni, ndërsa këta murë në fëmiri. Nuk pyetet i madhi Allah, sepse është mbretë, ai është sëndus, absolut, ka të drejta dhe kompetenca, absolute në pushtetin e ti. Madje, pjesë e kësaj mbretërie është që t'ia pushtet kujt të don. Që dëgju më herët në jetin kuranor, surës Ali Imran, tu të lmulke me në të sha, ja pasurin kujt don. Krejt këta mbretër dhe pushtetar të kësaj dënjaje të hershëm, të tashëm dhe të vënëshëm që do të vinë, krejt janë brenda pushtetit absolut madhët Allah. Pushteti i tyre është dhërat për i pushtetarit kryesor të lartë madhërisë të tina. A ju ka dhënë pushtet? U ka dhënë pushtet me kompetencat të kufizuara, me kohë të kufizuar, me afat të kufizuar. U amërat pushtet, qysho ka dhënat pushtet, dhe këta mbesin pa pushtet, dhe shkojnë pa pushtet, qysho dhe kanë qenë pa pushtet. E pushtetari vërtet mbetet, aja është Allahu i madhruar. Pjesë e mbretërisë ti e pushtetit ti absolut është që mos të ngutet me ndëshku krijesat e tina, por me mëshiru mëshira ti me qenë më madhe se sa hidhrimi ti, me qenë mëshira falja para ndëshkimit. Dhe kjo është tek lartë madhëria e Zotit, më pari fal e mëshiron se sa që i dënon dhe i ndëshkon. Pjesë e lartë madhërisë ti e kësaj mbretërie është që ta la derën qelë rëbëve të ti, kur do që donë të kthehen të ki madhe Zëtë e kanë derën hapur, më këthy të Allahu i madhruar. Pjesë e kësaj mbretërie ti është që hambarat e rëskot të ti nuk përfundojnë, sepse e ka bëllë. Në gjdo mbret tjetër,
jep, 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 hargjohen, pakohen, arkat e shtetit, pasuria shtetërore, fondi për gjithshëm, shtetëror, ndërsa hambarët e Allahut nuk shterën, nuk hargjohen, nuk paksohen. Atë sa pakohet, deti nëse merë një lug ujë prej detit. Pjesë e pushtetit e ti, absolut, dhe kësa e mbretërie është që edhe zëllum qartë, edhe kriminellet, të shty, të afatizaj, ama në fund të ndëshkaj. Ashtu si që kanë ndëshkuar, shumë pushtetar, të me hershëm, edhe i ndëshkan, edhe është duke ndëshkuar, ata që jenë tani, dhe ata të cilet dhe të vinë pas në ish. Sepse pushtetit ti absolut, në ngërthëm vetë vetën e vetë drejtsinë ti absolute, dhe mëshirën ti ndaj kresave të ti, ndaj Allahu, mbreti absolut, nuk të lëran, që dikush namën të një pushtetit që ka dhënë Zoti, me i bo zulum, e me i torturu, kresat e tina të dëpta, të liga, të pafajshme. Ato vërtetën të dëpta, por e kanë Zotin e fort, e kanë mbretin e tyra absolut, të bareke o të ala. Krejtë këtë ndëruar dhe shumë pika dhe çështje tjera, do të na shtyjë neve që ne ta njohim Zotin krijues, mbret, sundues, i kësaj gjithësie dhe i botës tjetër. Këtë botë u ka dhënë pushtet njerëzve, kujt ma shumë e kujt ma pak, kujt ma shkort e kujt ma gjatë. Në botën tjetër nuk jep as kujt të vare kjo vëtë ala. Për ata ka orë në jetë koranor, ku Allah i madhruar, pasi të shkatërën gjithë gjë. Dhe të njallë njërëzë për horë, thëtë Allahu, limenil, mull, kuljom, kush më përgjith në atë botë? Askush. Lillahi l-wahid l-kahar. Po shteti është i Allahut, i gjithë fëqishmit, i të pamposhtërit, të bareke, vë të ala. Krejtë kja, do të nashtu i neve, që të besojmë Zotin Hak, për Allahun të jetojmë, që të tjerë të mshirojmë, Allahun të falinderojmë, falin e tina ta kërkojmë, rahmetin e ti ta shpresojmë, edhe për gjenet të punojmë, derin takimin e radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.